malet e mëdha lindin burrat e mëdhenj dhe sado që dikush, ndokush apo shumë kush të mundohet të mbuloje me mjegullin e historisë dhe të hedhin mbi ta pluhurin e arresës, nuk e di se për çfarë arsye, prapë se prapë vjen një ditë dhe ashtu sikur se rrezet e diellit çajnë drejt e ziza, drita së vërtetës, megjithse ndoshta vonon, çani mjegullin me të cilin jo koha, por njerëzit i kanë mbuluar dhe dalin në dritë. Shtatë veganës sypa tremur burrat e mdhej që ditlinin e vetë në gjoksin e përgjakur të maleve kryllarta e patën shkryuar me kryken e pushkës. As kërkush në këtë botë nuk mund të di edhe as të shkryu gjithë shka në një liber, në një keng, në një skenar e as edhe në një enciklopedi. Por protagonistët e të njëjtave ngjarje, bashkëluftëtarët e së njëjtës betejë, qofshin këta të gjallë apo të vdekur, nuk është as pak normale të fshihen apo të shtohen për hatrin e aspirinatin e askuj. Vërtet, në ato kohë të vështira ku mungonin kronikat e kronikanët, ishte e pamundur që pas çdo betaje të bëhej bilanci i sakt i luftimeve dhe i të rëndve. Por, është humane dhe fisnike që kur shkruhet për një ngjarje apo për një personazh, gjaku dhe lavdia e askuj të mos mbetet në derë, pasi edhe luftari me trim e prisi me legendar i vetëm nuk do të ishte i tillë. Për Klemendin, historinë dhe legendat e tij, për trimërinë, bojarinë, urtësinë dhe besën e burrave të këtij fisi të moçëm sa vetë emri i vet, kanë shkruar historian, monograf, poet, albanolog me famë me emër, vendas do të huaj, të vjetër të ri, për punën e cilëve nuk kam ndërmend të bëj ndonjë vretje, edhe pse ndonjë ngjarje ando një personazh i atyre viteve të stuhishme të luftës për pavarësi, është harruar ose mjanuar, edhe kur nuk duhej e nashkaluar, pasi gjaku i derdhur për këtë tokë, e skuq njësoj flamurin, i bën njësoj ndërë kësaj tokë e këtyre maleve. Pa dashur u rikthehem në retrospektivë në ngjarjeve të mëdha, betejeve të përgjakshme që malësorët e Kelmendit i kanë vullosur me heroizëm të pashoq në luftrat për liri kundër ushtrive gjakatare të pushtuesve turq, serbe, malezez, gjatë gjithë rrjedhës së historisë shumë shekullore, rrëfimin tim do ta nis për një ngjarje që më tepër ngjet një balade se sa një realiteti të përjetuar në malësorët e Kelmendit. Është fjala për Mervuk Martinaj, e ushtrisit gjyshin dhe stërgjyshin e hershëm të herojëve të këtij tregimi, i cili në njërën nga ato luftra heroike që fisi Kelmendi zhvilloi me pushtuesit turq, si luftëtar trimi vijës së parë, vritet në një betejë dhe pas 5 ditësh kali i tij ashtu si doria e Jakuferit kthehet në selc pa luftëtarë. Qysh prej asaj dite deri në ditët tona, prej asaj dere dolën veshtrima legjendar, burra me nam, e djem shokola për të luftuar e për të flirëuar për flamur, fe e vatan, për të cilët do të flitet gjerë gjatë në rreshtat që do të pasojë. Ndjehemi të dhënipat e Mervukës në rrjedhën e ngjarjeve për të cilat selca dhe gjithë Kelmendi kanë të drejtë të mburren për krah luftëtarëve më të shquar të atyre viteve dhe betejeve, qëndruan, luftuan, dëftishen, kundërshtuan, e supajtuan kurrë me të huajin as me të vetin sa herë që dikush u cenoi tokën dhe lirinë, sepse sa herë që mbi male i hon të kushtrimi o burra se në qartë i hasmi, të gjithë ata që ishin prej në 7 deri në 70, rrokën armët e kohës dhe zunë pritat e shtigjet për të mbrojtër qoftë dhe me jetën e vetë, tokën e të parve me të cilën patën të lidhur jetën dhe emrin. Luftrat dhe kryngritjet e malësorëve nuk rreshtën kurrë. Sa përzinin një pushtues, përballeshin me një tjetër. Pa pushuar ende manzerra e turkushakut, ja bete në anën tjetër peticës e Karadagu. Turku i mall, siç e shihuni në aso kohë sultanin, nga njëra anë dhe knaz një koda i malit të zi nga anë tjetër, se cili për hesap të vetë e kishin këthyrë në vatër lufte zjarë e baroti Kelmendin legendar. Në shoftë se garnizonet turkët e vendosërë në plave guci në komandën e Gjafer Beut dhe Tempashës i kishin ditët të nëmrura ashtu si vetë për andoria, ushtria e krejlë një kodës e nëzitur dhe e përkëdhelur nga fuqit e mëla, nuk e fshet as pak lakmin e vetë për ta marrë shkodrën me nahi. Me gjithë fuqin absolutet e pushtetit të ataman të perandoris, malësorët e Kelmendit dhe gjithë malësia nuk e ullën kokën për të dëruar në mëshirë dhe heshtje zgjedhjen e pushtuesit. Lëvizjet antiturke të filluara në Kosovë
Nën komandën e Idris Seferit kundër shefit Turgut Pashës u pasuan me lëvizit mbarë popullore të malësorve të malësisë së madhe të udhëhequra nga Dexhën Luli, Sokolbaci, Dot Preçi e Zenil Shabani në Hotë Grudë e Kastran. Niklek Pepa, Luz Mark Gjeloshi, Caldedi e Gjenuc Bajraktari në kelimendin e shkrymuar por të pamposht. Pas një gjarjeve të përgjakshme të fund marsit e fillim prillit të vitit 1911 për ngritin e flamurit mbi Deqish nga malësorë të udhëhequr nga kryetrimi Dexhën Luli, garnizonet turk që nga Vranja, Tuzje, Podgorica, Peja, Plave, Agucia ishin mobilizuar për të shtypur me zjarë hekur çdo lëvizjet malësorve që kërkonin pavarësi. Ishte data 25 prill e vitit 1911. Për të gjithë besimtarët katolik ishte një ditë e madhe, siç është gjithmonë dita e Pashkëve malësorë të Kelmenit, ashtu si gjithmonë për këtë ditë burra, gra e fëmijë sipas zakonit kishin shkuar në kishë për të mbyllur me këngë valle si që nota gjithmonë në logën e kishës në ditë festash të mëdha. Pa mbaruar ende mesha, kur të gjithë njerëzit me urat në dorë e dorën në zemrë për benin lutin e fundit, një zë i fuqishëm dhe krisme një pushke e prishi qetësinë e asaj ditët e bukur feste e cila kam betur përjetësisht në histori. Ishte krisme e pushkës habertare që jep të kushtrimin se hasmi po vinte në prag. Djemët më të shkathe me trimat të selësës dhe gjithë kelmenit që bënin në rojë ditë e natë mbi majat, qafat dhe grykat e maleve që shkur kishin filluar kërëngritje, o zhuan atë mëngjes nga oshtime dhe ulleve, borive, trompetave të katër taborëve të tempashës që po zëbriste nga vërmoshi në përluginin e bodacit e po vinte drejt për delecit, i shëshruar në prapavi nga me të sarifi i pejës Gjaferbeu me një garnizon prej 4 batalionesh më ushtar dhe 900 kuaj të ngarkuar me armë, ushqime dhe municion. Si shnohet të gjithmonë në këtë raste, pas krismës së pushkës habertare nuk kishte koha për kuvend dhe plan e lufte, se ato ishin bërë që shkur dhe se cili e dinte vendin dhe detyrin e vetë. Të katërhanët e Kelmendit i hon të zërje krisë të pushka, derisa ashtu, goj me goj, e krisëm pas krisëm e kushtrimi shkoj deri tek legjenda Gjenuc Bajraktari dhe trimat e ti në vukën. Për krah Bajraktarit të selësës vëdëzjoni, Niklek Pepa, Luc Mark Gjeloshi e Caldedi, me gjithë se djali ti vetëm Marash Mark Preçi ishte ndër të parët që kishte zënë pritëm në sukën e mkushit, Mark Preçmeri me pushkën në dorën që si dridhej, në gjitej që sërkale duke lën pas, shkëmbi, kroje e lëndina për të zënë pritët ashtu si bashk luftetarit e ti trima shumë prej cilve nuk u këthyen me kur të gjallë. Luft e sukës mkushit ishte një luft e përgjakshme dhe e pa barabartë. Qindra malësor të selësës e vuklit luftonin përbal mira forcave të ushtrisë se të hempashës e armatosën me armët më modernit e kohës. Me gjithate, urtësia e pashembult e vëtësionit Niklek Pepës, Gjenuc Bajraktarit e Luc Mark Gjeloshit, trimëria e heroizmi Mark Preçmerit, Prek Mark Rudit, Zek e Gjek Prek Markut, Nik Marash Ujkës e Kolec Lukut, Zhën Marash Kekut, Lekrem Plumit e Luc Mark Shutit, mobilizuan ushtrinë e vogël me zemrët e madhe të kryengritëve të Kelmenas për të dalë zot këtyre maleve e këtyre bjeshtve, duke shpartaluar shkallëmore të veprur katër taborët e tempashës, që po linin armët, nderin dhe jetën në bjeshket e Kelmenit. Pas betejës, qindra armë e mira fishe kishin mbetur në përprita e llogore pa të zotin, dhjetra kufoma dergjeshin pavarë rreth rrotull të braktisur nga bashkëluftëtarët e tyre. Ushtarë oficerët të Zëndrop kishin hedhur armët e luteshin për mëshirë në pritjet të ndëshkimit. Uaj, të trembur, të ngarkuar e shkarkuar, hingëllinin në fushën e betejës në pritje të të zotve që zdije që shkur ja kishin mbathur të lemerisu. Nërsa, malësor trima, me gjithë se të lënduar nga humja dy djemve të prek Mark Lekës, Kolec Lukut, Mark Marash Ujkës, prek Mark Rudit e Zhën Marash Kekut, që edhe plagosja e Marash Mark Preçit, Lekrem Plumit, e Luc Mirash Shutit bënin bilancin e fitores për të cilin do t'jen krenar brezat që do të vinë. Bile, edhe vetë Krelnikota i malit të zi, si aljatja e t'hershëm i malësorëve në kryengritjet e mëlla, i frymzuar nga bilanci i pashosh i asaj fitorje, i kushtoi kësaj ngjarje një poem për 1000 vargjesh të titulluar Kryengritja e malësorëve, e cila pak para fillimit të luftës së dytë botërore u përkthye në gjuhën shqipe. Përsa, gazeta londineze The Times, në kronikat e atyre ditve,
do të shkruante. Ishte kjo një mbrojtje e lavdishme, e cila kur të shkruhet historia, do të hyjë në radhën e episodeve me të shkëlqyera të luftës moderne. Thank you.
Ove majke preče meri, jo me vezi të njoj. Jo e dove kojno me njene me det, jo te dy vlasni to preke vezevek. Ove gjone marashi, je preke marke. Era, dymi dhe flaka barutit të saj beteje të përgjakshme të sukës së mëkushit, ende nuk ishte lërguar nga majat, qafat dhe grykat e maleve, kur sheshtet Turgut Pasha, kry komandant i garnizonive të ushtrisë turke që nga Shkodër deri në Podgoricë, duke parë se kry ngritja malësorve dhe revolta popullore po merrte për masat e mëdha e të paparashikueshme, i pamësuar që diku shti kthente fjale dorë nga do ku kishte shkelur e sënduar për hesa perandorisë, detyrohet që me një ferman sa kërcënues as edhe lutës e për ullës të drejtohej malësorve kryengritës me qëllim
që të ulnin armët e të benin paq me devletin, duke ngarkuar Abdullahit Kibeun, të shoqëruar nga misionari i mbretit Jan Kovukotiç, të vinte në dieni kryngricit dhe udhëheqësit e tyre se në qoftë se brenda 5 ditëve nuk do të dërzonin armët e të ktheheshin punëve të pranverës, do të kishin fatin e rebelve e tradhtarve, të cilët rrëpësia e pamshirshme e shëriatit të padishahut do t'i çonin te paragjyqit ushtarak për të dhënë dënimin e merituar. Përfitoni pra sa të mundeni nga mëshira dhe zemërgjërsia e pushtetit të devletit për të mos pasur fatin e Luc Margjeloshit, Marash e Franpalit prej Çelçet, Mirash Lucës së Kastratit, së Kolbacit të Grudës, dhe Gjelulit të Hotit dhe me Meçpenit të Shales. Pasi, për këta, shtabi ishtë atë mëdhërisë e ushtrisë së padishahut nuk pas një arsye për të vendorën në zemrë që të përfshi në defterin e amnestis me të cilën më shiroj malësor të gënyur prej këtyre qafirë. Me gjithë se pjesa me madhe u rezve të kryngritjeve të mëla që kishin filluar nga qyshme e dyte vitit 1909, ishin në frontin luftës që nuk popushonte, të njoftuar me një herë për këtë sënimin që u bënd të shpadhe e fermanit të shefqet Turgut Pashës në një kuvend të mbledhu në shkallën e Gelës në grudë të madhe, i japin përgjigjen e merituar pashaj të Anadolit, nuk i bërë të ditur se lufta e malësorve të Hotit, grudës Shkrelit, Kastratit e Kelmenit do të vazhdojnë të deri në fund. Dhe të luftojnë për lirin e kësaj toke, derisa në këto malit të mbetet qoftë edhe një malësor i gjallë, derisa në pushkët tona të jetë qoftë edhe një fishek i vetëm, derisa në kullat tona të përkundet vetëm një djalë. Kjo ka qenë dhe mbetet përgjigja jonë qysh kur ju keni shkelur padrejtisht malet tona kryelarta. Dhe bëheni me dini padishahun se ne nuk kemi nevojë për mëshirën e askujt. Ndërkohë që krerët e maleve të mëlla po nënshkruanin përgjigjen ndaj fermanit të Turgut Pashës, prej ndër helm e deri në majet të Deçishit, prej në Mokset e në majet të Kelmendit, prej në Shqipshanik e në kojet të Kuqit, nuk kishte mal as breg, nuk kishte qaf as shteg, nuk kishte gur as shkam dhe as prit e istikam që nuk zhëmon të pushka për liri. Qysh pas kuvendit të dytë të Podgoricës, të mbajtur nga krerët e maleve në emigracion në shkurt të vitit 1911, ishte hedhur ideja për një kuvend më të zgjeruar, përgatitjet e të cilit kishin filluar në udhëheqjen e Luiç Gurakuqit, Hilmosit dhe Gjelulit, Sokolbacit e Dednikës e Grudës. Do të preqit Gjelësh Qokës e Zenel Shabanit e Kastratit, Tomnikës e Martin Prekës e Shkrelit, Preng Gjetokocit, Saldedit, Luc Margjeloshit e Gjeruz Bajraktarit të Kelmenit dhe burrave të tjerë të përmendur nga Tukagjini me në krye kryetrimin me Meçpenit. Nevoja për thirin e këti kuveni po behe çdo ditë të më domozoshme, duke pasur parasysh se ushtria turke, sidomos pas ngritjes së flamurit mbi Deçiq, kishte në mars sulme të mëdha. Betejat e përgjakshme të zhvilluara gjatë muajve mars-prill-maj në malin e Deçiqes, në kap të Brojës, Dobrije, Sukën e Mkushit, u kishin shkaktuar aty në humje të mëdha dhe kërkonin me çdo kusht hakmarrje. Duke konsideruar Greqen si një nga pikat më strategjike për vetë pozicionin e saj gjeografik dhe natyror, e cila i ngjante më shumë një kështjellë të ndërtuar e zbukuruar nga dora e Zotit dhe të përgatitur për atë ditë historike se sa një maje e mali midis maleve të mëdha, nën hijen e atij ahu shekullor i cili edhe sot e kësaj dite quhet ahu i kuvendit, nga data 10 deri me datën 23 qershor 1911 u mbloll kuveni i krerëve të maleve i pagëzuar që ju shpreh asaj dite e deri më sot kuveni i Greqës. Kuvendi, sipas dokumentave të kohës, nuk pati një rregullore të parapërgatitur për këtë qëllim, por ai zhvilloi punime të mbështetur në të drejtën zakonore dhe në kanunin e Lek Dukagjinit. Udhëheqësit e kuvendit dhe krerët e tjerë të maleve do të flisnin sipas rendit me të cilën thirrëshin për të hyrë në sofrën e parë kur malet kishin marrë të dasë. Të gjitha këto që u thënë nuk kishin për qëllim thjesht e vetëm të tregonin me hollësi protagonistët e zvendimit të atij kuveni, pasi ato janë të njohura jo vetëm për malësinë e malësorët, por edhe deri larg në starajet e perandorisë dhe qarqet më të larta të fuqive të mëdha anëman Evropës. Por pikëspalje mbi të gjitha për të vënë në dukje trimërinë dhe heroizmin e malësorëve, kryesisht Kelmenës, me qenë se kishin në territorin e tyre për të siguruar mbrojtur këtë kuvend
dhe borët e maleve qoftë edhe me gjakun e jetën e ty. Pasi, ku do rrëthë rotën dhe kataranët e malësis, midis të borëve të ushtrisë osmane dhe forcave kryegrice zhvillohej një luftë për rrep për jeta vdekje, e cila herën mbështetej e herë tradhëtohej nga fqinjë ynë historik Krejt Nikola dhe aleatët e ti perendemor të Europës plak. Nuk ishte as pakrastësi që Mark Preshmeri i sprëvua në rbeteja legendare së bashku me djalin e ti, Marash Mark Preshin, të plagosë rënd në sukën e mkushit dhe bashkëluftarit e ti të gjitha betejeve të atyre ditëve të paharruara, Tom Preltata, Ndu Ujka, Tom Prek Mehmeti, Lullrapuka, Lekrami e Lutëshjuti, Rokën Manzerët dhe unë gjitën maleve përpjet në mbrojtit të kuvendit të Greqës, ku jo vetëm kërërët e maleve, për burra me mend nga gjithë Shqipëria si Luiz Gurakuqi, Hilmosi, Sali Hoxha e deri tek Ismail Qemali ishin mbledhur në atë kuvend. Vërtetësinë e pjesëmarrjes së Mark Preshmerit me të birin dhe bashkëluftarët e tij e vërtetojnë këto dy fotografi të zgjedhura shumë vite më vonë në një nga fototekat e malit të zi nga i nipi i Mark Preshmerit, të cilat për rastësi i kishin rezistuar kohës. Përballë rrezikut që kanë nosur i kryt trimave të kuvendit edhe siguria që e malë. Çdo bajrak e bajraktar nga të shtatë malit e mlash Shkodre Dugajini kishte për zgjedhur burrat me trima e me besnik për të siguruar e mbrojtur kuvendin. Por, Lutz Margjeloshi me Saldedin, Luler Pukën e Gjeluz Bajraktarin ishin zgjedhur burrat të sprëvuar, sepse dera vukajve të shikimtar të stiles ishin Mark Preshmeri me gjithdjal kishte dëshmuar prej kohësh se trimat që dolën prej asaj dere, ashtu si gjithë të gjysh i tyre mërvuka, dinin vështë të luftonin e të vdisnin për fatan. Jehona që i pati shpallë me marandumit, ose libri kush, si që pak zua nga kuvendarit, pasi që gjithë fletë e gjithë shkrojnë e tipi ku në të gjak të derdur për liri e për flamur, trembën jo vetëm portën e lartë, por dhe fuqit e mla, që po përgatitëshin të sajonin e kurdisnin plane për konferenca, kongrese, traktate, tradhitë të reja për coptimin e pushtimin e trojeve shqiptare. Do të kalojnë breza, e ato ditë të zjarta në hijen e ati ahi shëkullor, në kororë të bjeshtve të kelmenit do të kujtohen me nderim nga brezet e arshëm që do të linë këtë tokë këtë majë. Koha i ka këthyrë në vajzhe, lahutari i ka këthyrë në këngë, ato ditë të zjarta që për malësin dhe malësore do të mbetën kur doherë, kuror lavdi e mbi kreshtët e maleve. Oh, poor man.
Gjarët që pasun njëra tjetërën pas memorandumit të shpallur nga kuvendi i Greqës për Shqipërinë dhe Shqiptarët shënuan faqe të rejë në histori. Rënimi i perandorisë cila prej kohësh pëmbahej me zorë në këmbë, sodhi pavarësinë jo vetëm të lesh Shqiptarëve, por edhe të shumë popojve të tjere në Europë e Azi. Shteti i ri Shqiptarës apo dalë nga akti i pavarësisë 28 ndorit 1912, që një foshnjë për salin dore lëndi ku bugjën e timore që për dore në një bamirësi e pa vetën nën kandin e historisë në mestin trigave dhe pazarëve të kudishurë nga konferenca ambasadorëve në Londër për të ndarë me disë lakmitarëve e zilisharëve si një trofe me të cilën mund të knashe i pangupësia e fësinjëve tanë të vjetër serb, grek e malazes. Provokimet dhe kërcënimet që Krejl Nikola, i nxitur e mbështetur nga serbet, kishte filluar ndaj Shkodrës qysh në tetor të vitit 1912, pas shpallës së pavarësisë u bën qëllim në vetvete, duke konsideruar Shkodrën dhe Malcit si territore që tashmë i përkisnin vetëm atij. Betejat e përgjakshme që zhvilluan midis ushtrisë serbe malazeze dhe shkodranëve të rrethuar kanë hyrë në histori si Roma e Kartagjena. Humbjet e pallogaritshme që Krejl Nikola dhe aleatët e tij serb pësuan në rrëthimin e Shkodrës në pranverin e vitit 1913 e gërcuan Krejlin e Malazi dhe duke parë se ëndra e tij për të vënë kufirin në mos në mat të paktën në breg të Drinit kishte dështuar vendosi të vërsulej maleve të mëdha me shenësa dhe vendimit e konferences ambasadorëve në Londër ja mundësonin një pretendim të tillë. Përvërsisht, nga çmimi që do të paguanin pushtuesit dhe të pushtuarit. Pasi malësorit e hotit e grudës, kastratit e kelmendit, nuk do të lëshonin malet pa gjak. 13 shtator 1913. Ishte një mëngjes i bukur vjeshte, si që janë zakonisht mëngjeset në atë lugin, kur malet janë të gjelbruara me gjithëbarë. Kushtrimi që vinte nga bjeshkët e lartat, i shëshruar me krisma pushkësh, që pasoni njëre tjetërn, zoj atë ditë selcin nga i gjumi rënd e plët endra të këshia, pas do ditësh e muaj shqetësi që shkur pashalarët, me tasë rifet,
kuaj dhe çalmat e turkut ishin larguar. Ishte koha kur stanet të Seferxhes, grebenit e jashnicës nuk ishin boshatisur ende nga tufat e çobanëve. Në agim të asaj dite, dikush nga çobanët kishte dëgjuar ushtimin e ushtrisë që po vinte dhe kishte dhënë kushtrimin me krisë me pushke. 12,000 forca të ushtrisë serbo-malezeze po hynin në selc nga të tri drejtimet kryesore. Vinin serbët nga plave Agucia dhe po kalonin prej luginës së Vërmoshit në përbudaçe për Delec, me qëllim që të sulmonin selcën nga larg. Pjesa tjetër, ardhur nga Kuçi, Cetina e Kotorri, ishte ngjitur nga Perëndimi dhe pasi kishin kapërcyer bjeshkët po zbrisnin në kryken e javorit për të rrëthuar selcën nga të katër anët. Gjithkush e merr me mend. Edhe ata që nuk kanë provuar kurrë luftë as pushtim, se si nisja ju ditë për selcën dhe seljan. Thirrje detrimave, pishkame e grave dhe të qarët e fëmijëve që po zgjoheshin para kohë nga gjumi, e kishte kthyrë luginën e cemit në anë të cilit shtrihej selca në një korë të trishtuash. E burrat morën malet, gratë e fëmijët morën ikën ndërsa kullat prisnin flakën nga pushtuesit gjakatarë që pa afroshin kema këmbës. 13 shtatori vitit 1913, i zori Seljan dhe gjithë Kelmendin më të pa organizuar se kur. Ata nuk patën kohë të bënin plane lufte, të caktonin pritat dhe komandantët për të udhëheqën luftën si që bënin gjithmonë në rastet e tila. Çdo kush që kishte në krah një pushtë dhe disa fishek në gjerdan, më synte nga të gjikonte dhe zinte një prill. Ashtu që gjithë malësorët, si një nga burrat më të sprovuar në çarkun e pushkës, marrë këpreshmëri rroku manzerën e zgjedhur mbi disë qindra armën në shukën e pushit, se cilës ja njihte mirë zërin mikë e armik. Dhe se bashku me marash hutin, rrok prek zefin, në ujken të mpreltatën dhe djalin e ti të vetëm marash mark preqin që nuk po i ndahej të atit në çdo prit e në çdo llogore, unë gjitën brinjës për pjet dhe dolin në suk të javorit e cila në gjithë me tepër me një kala legendare se sa me një maje malje për bal grykës ka po fin të ushtria e krejnë në kohës. Lufta ashpër dhe pa barabartë mori për masat pa parashikueshme. Ushtria Krelnikollës e zën në kurt midis pritave të paramenduara, të cilat po ja kokërronin ushtrinë tek pozbriste nga gryka, filloi të egërsohej dhe kërkon të hakmarrje me tërbife. Shumë prej atyre oficerëve që kishin ndihmuar kryengritësit në betejat e viteve 1909-1911, kur Krelnikolla hiqi sikur i donte malësorët, si Mark Lekoça i Mark Gali e shumë të tjerë, po bindën se ajo ishte krizme e manzerës së Mark Preshmerit, të cilit ja njihnin jo vetëm pushën në polë dhe trimri. Kishin kaluar 7 sahat që Mark Preshmeri me në ujken të mpreltatin e djalin e ti të vetëm po luftonin nga ajo prit që vilë të zjarë vdekje për armik. I bindur, armiqtë kishin zbuluar atë prit dhe ka përcyen fushën e filluan të ngjiteshin sukës për të rrethuar Mark Preshmerin, por dërën të mirën dhe dy bashkëluftarët e vetë që të largoheshin para se pritë të rrëthoj nga të katëran. I vendosur për të luftuar deri në fishekun e fundit, vazhdon të zhdoj mjermis pabushim, për të bërë të mundur që i marashi me shok të dilin nga rrëthimi dhe të niseshin për të zbritur të posh shkëmbit, ku mbetën të ngujuar me skrismave për dy ditë e dy net me rallë, duke mbajtur frymën gjallë vetëm me kokra thanet e egra, të cilat vetë Perëndia ju aqoj dhurat atë ditë të vështirë. Mërkohë, që po rinin ashtu të ngujuar, marash Marku me shokët e ti në mëronin me angth krismat e manzerës se Mark Preshmerit, derisa e herdhe një qast ajo heshti për të mosë dëgjuar me kur. Mark Preshmeri kishtë erën heroikisht në fushën e nderit, pasi kishtë arrestuar për kravetës të oficerët lartë të ushtris malazeze, të cilit që pas gojdenave po imburëshin njeri tjetrit që të cilit do të merë të manzerën e ti. Kështu mbë ullojë ditës ezë. Për selcën dhe seljanët, bilanci i cilës ishe 74 burra, dje me pleshtë vrarë, pej në suk të javorit e deri në Dobrije, me 10 kullat i djegura e 100 krerë bagti të grabitur. Me gjithse një kohë më të largët, ajo masakër ishë një zore tipi serbo-malezez, unë gjithë dhe veprave të tjera të liga të realizuara në kohë dhe rrethanat ndryshme. Do të kalonin 4 ditë, prej asaj ditë deri sa në suk të javorit, aty ku shtrihe trupi pa jet i kryetrimit Mark Preshmeri, të dilin djali dhe bashkëluftari i ti i trim e besnik
marash mërg preqi së bashku me kumarin Gjën Lula, cilit në pamundësi për të varrosur për krah bashk luftetarëve të vet në dhe të kishës shëkullore të Selcës, i hapen ashtu si mundë një varë, si që hapen varët për viganit, duke i bërë argivol gjethet e ahot shëkullore në rëzët të cilit kishteren heroikisht, dhe duke i ambulluar e fëtyrën me shalin e ti që mban të rrëth kokës me të cilin trimet shkonin gjithmonë në luft. Dhe të kalonin shumë vite dhe pasi trupi i ti i tretur në atë varë viganish ku kishin në varrosur Marash Marku me Gjën Lulën, eshtet e ti u varrosin edhe njëherë për balë pritës ku luftoj e rasi trimat ndiku aty në një lëndin për nëstaneve të javorit ku shëndroj deri në vitet 2000 prej ku u morën për herë të fundit për të vendosur përjetësisht në varrezet familjare atë ku Selca ka kishën dhe varët e të parë. Serena gore o per krahe mor
shtrite dy o si me kënë fjeton O me mëra shimore ku i ka zjetë dhe Historia dhe legendat e kësaj familje dhe të këtij fisi famëmall nuk nisën as nuk sosen me ngjarjet për të cilat folëm në këtë rrëfenj sa mundëm me vërtetësi. Ditët që do të vinin do të pasuronin biografinë e kësaj deri legendash me ngjarje të reja të denja për malet tona kryelarta për secën dhe për gjithë krimen. Edhe pse kufijit e vendosur padrejtësisht kishin llabruar një pjesë të mirë të trojeve, bjergëve, kullotave tona, Fqinjit tanë të pangopër nuk ishin të kënaqur dhe ende nuk parin t'ja besonin vetes se bjeshkë të kuqe nuk do t'i gëzonin në jetë të jetëve. Ishte një ditë e bukur goriku e vitit 1936, kur sa po kishte filluar të hynte të kosa në lipatët e verët në velipojt e vërmoshin. Kolin Voluca, vetëm 18 vjeç, kishte marrë kosen dhe me forcin e krenerin djeleshare po e vishkullon të livalit. Kris me një pushke prej shpatit për bal, e shtriu për dhe djeloshin të të mëdhvicar. Shkjau i pabes, kishte zënë prit, dhe duke mendu se ishte momenti me i përstachëm që dojnë bite. As kush nuk shkoj aty për veç grave fmive të shite nëse ishte i gjalla për i vdekur.
të dhe vlezit. Ndua e Palokluca, ju drejtuan poshtë komandantit të rojeve të kufinit, një librani fesnik, që e kishte emrin Salivata dhe i kërkuen armë, pasi ishte kohë mbreti Zog dhe popullësia ishte çarmatosur. Në kundërshtim me lëvizjet e asaj kohe, në pamundësi për të ndihmuar me forcat e gjendarmerisë, u jep atyre armë, municion dhe gjaku i Kolnulucës paguhet dy fish, megjithëse i shpëtoi jetoje të rëshikoj. Kështu, kishtë ndodhë shpesh me dismalësorve tanë dhe të subave të marit zi, sa herë që ata ranë në stane e mriza për të pleçkitur zhjan e për të vrarë qobanët. Kështu ndodhë edhe një tjetër herë, dikurët viteve 1909-1911, kur cuba të cetinis të kuqit e piprit u kishin marë qobanëve tufat e derive dhe ata kishin lëshuar kushtrimi. I madhe i vogël u ngrit në kamë. Por rësulqja, e shoqja kryetrimit Mark Preshmeri, motra gjën uc bajraktarit, si së kërish malesh që ishte, i ngarkon armet si që ngarkonin malesore të në drut e zarit dhe në gjitet lartë në majet e bjelgëve për të armatosur qobanit, të cilit jo vetëm vunë në vend nderin e në përkembur nga të cubat e armatosur, por pa vendre, se cilat ishin në bagetit e tyre, kishin marra shumë, sa u detyruan të shtonin e zgjeronin dhe banet e turishtë. Koha kalon të hisja pështori. Duk Martinajt tani nuk ishin me vetëm një familje, por një fesimal. Marash Mark Preshi e vetëmi të rëshikimtari Mark Preshmerit, të cilin që nga suke më kushit e dirin suke në javorit vdekja e fali disa herë dhe pas 5 djem, për të cilve numërohen sot 37 nipa e stërnipa, pa logaritur këtu, me dhjetrat të tjirë, bi, të bijave mbesave, aneman më nësis. Nësë Alduc e Nikmëri, në ato kula shëkullori në rëndës të bjeshve të përmendur të krimenit, në luginin e bukur të velipojës e vërmoshit e deri në guci, kanë jo me pak, se 70 rëshikimtarët e fisit të tyre të moqëm, e emrët e cilve, ashtu si edhe të atyre të Marash Mark Preshit, është pa mundur të përmendin me preashtim të atyre që lidhen drejt për drejt me ngjarjet e veçanta që këto familje e këfis kanë vullosur me trivri, besë e bojeri, që kohi e burrave të krimenit. Drama me dy akte e fund janarit e fillim shkurtit të vitit 1925 me skenarët e Enver Hoxhës dhe regjitë Mehmet Shehut e Ndrekurinës mbahet mend si një nga ngjarjet më tragjike të atyre malit. As pushtuesit turq, serbe malazez nuk e kanë shtypur dharë e djegur krimendin më barbarisht se sa komunistët në ato ditë që nuk harrohen. Devizja antikomuniste e udhëhequr nga legjenda Preksali, strategu Gjekselca e zamaku i bjeshkëve Gjergj Lutoma, gëriti në këmbë burrat me fisnike dhe me vigan të krimendit për të bërballë mërtajës komunistë. Ndua Marash Marku, biri e ti burrit të madhë, që në rinin e vetë kishte marrë plagë dhe erdo zjak për lirin e këtyre maleve, nuk kishte si të vepronë të ndryshe, peqashtu si babaj dhe gjyshi i ti, të rrok të armën e të rështohej për krahë burrave të mdhej e djemëve Sakola. Bashkosit dhe bashkluftarit e ti që mundën të shpëtojnë asajim masakre, kanë dëshmuar me 10 herë për trimrin, guximin dhe reptesin me të cilin luftoj Ndua Marash Marku deri ditën kur bashkluftarit dhe prinsit e ti të tradhtuar nga komunistët hodhën armët dhe u tërzuar. Tam kostur me vullin e armiku të klasës, Ndua Marashi dhe gjithë familje e ti e madhe, me 5 djem me 4 vlazën, u vunë në shënjestrën e sigurimit famkeq, duke u ndjekur këmba këmbës për të vend prangat në duar, në pamundësi për të vend në shërbim të tyre, si që vepruan me shumë fatkeq në ato vitet të vështira. Atë në shtratin e Dekes, ku kolegon të spitaleve që nga prilli e deri në 30 gusht të vitit 1977, kur u ndroi nga jeta për gjithmonë, Ndua Marashin nuk e lanë të qetë. U erdhi keq, që e vdishë jashtë e kurave të burgu. Pasi, nështë do të ishte një rast i mirë për të graduar në një post më të lartë për cilin do prej atyre që do të realizon të këtë objektiv që u ishte ngarkuar prej kosh. Pasardhësit e Lutz e Nikmërit që pjesët njëjtë të trunkë nuk u shpëtuan buzjeve, internimeve dhe ratisjeve që nga viti 1928 kur Palok Luca me të dy djemët e ti Marash e Gjok Paloka u ratisën në Jugoslavi. Me shpresë që do të mund të merrnin familjen, u kthyen pak më vonë e erdhën në Velipoj të Vërmoshit, ku u gjendën të rrethuar nga forcat e kufirit dhe vullnetarët e përjetshëm gjithmonë vigjilent. Mundën të çajnë dhëtimin e të kthehen nga kishën ardhur, por të nesërmën e asaj dite e gjithë familja u nis
për të internuar diku larg andej nga Tepelena, a kush e di se ku, si shndodhte me të gjitha familjet e tjera në raste të tjera. Këtë ditë, me atë udhtim të polivizdin nga Vermoshi në drejtim të Shkodrës, të shoqëruar nga ushtarë, policë, pushkatar, ndodhi një ngjarje që çuditi e çorientoi jo vetëm ata që i shoqëronin, por edhe të gjithë ata që dëgjuan me vonë se si kishte ndodhur. Ishte vetëm 19 vjeç, Maria Palokluzës, atë ditë kur para se të linin grabomin dhe të hynin leqeve të hotit, shkutet nga rreshti, i të internorëve dhe në përshkure e në përgergje, përmes plumave që nuk u kursyen, kaloi cemin dhe doli në trish, kur nuk u zonte mas kushta prej. E bashkuar me vëllezërit dhe të atin në guci, ku ata kishin bërë konakun, ajo punoje e jetoi ashtu si dy vëllezërit e saj, deri atë ditë, kur ashtu si shumë malësorë të tjerë të arratisur, mori rrugën për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku jeton atë sot. Jetësia, burgjit, internimet dhe arratisjet nuk heshtin e nuk reshtin për mërbukajt e Vermoshit. Në Ulusa, në vitet 46-48, provon prangat të qelit, ashtu që edhe dytë Pjetër Luca, që provoj tortura me shnjëzore në 13 muaj jetësi i ndjekur, nga frënë ndua bukaj në 7 vjetë burg, po harruar në të pashko buken, i cili i dënuar me 10 vjetë burg me 27 orë të vitit 1910, me vdes në një nga burgjët famëzëse të diktaturës me 23 qershor 1923. Kalvarin e pa fund të vujtjeve, vdekjeve, burgjeve dhe internimeve do të mbyllte internimi me dy shkurt të vitit 1986 i familjes së Franz Zefnikës, pas arratisjes së të birit Lazar Franz Vukaj në shtator të vitit 1986, i cili, si shumica e përshmereve, jeton sot në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në lirinë e ndërruar Amerikës, në lirinë e ndërruar në Breza, në tempullin e lirisë së demokracisë dhe të mirëqenjes, pa të cilat jeta e njeriut është vetëm një ferë. Do të kaloni 100 vjet nga ajo ditë, ku Mark Preshmeri rasi trimat në fushën e nderit, për të kujtuar me nderim nga pasardhësit e vetë me 13 shtator 2013. Një memorial i ngritur në kujtim të atyre që ranë duke luftuar shitrima, një gurë që gurgullon ujë bjeshke, një këngë dhe qindra të pranishëm, i dhanë në bukuria jehon asaj feset organizuar nga prek në Marashi me vëllezën Dje Menipa, e cila kam bindjen se do të mbahet me gjatë si një kujtim që do të rujtur në presë. Një Rom gazetar, kryetar i komunës Nipa, miq e burrat Gjelmenit e Çels. Një Rom kjo është gjithmonë se sot 100 vjet nerë në Bornim nuk i ka hum edhe tash i përtrihet edhe i herë Mark Preshmerit me ata burra që janë 100 vjet më parë. Lavdin e jetë jetëve burrave të Gjelmenit që luftuan e u flijuan në pëllirin e këtyre marëve.